prindrit e Albi Lukës, 18 vjeçarit, nga fushkryja që humbi jetën në paraburgimin e Shënkollit në Lezhë, pas ditën e 1 prillit, dyshojnë se djali i tyre është vrarë. Ata kërkojnë zbardhjen e ngjarjes pasi, siç thonë, i riu që ishte arrestuar për shfrytëzim prostitucioni ka shenja dhune në kokë dhe në tru. Djali ka qenë shnosh, shnosh e mirë, edhe është i çam kokë, të dona drejtësi, ai që e ka bën, le të varet në mes të fushkryjes. Ai s'ka qenë smuna si gjë. Ato ma kanë vrarë pa kasakatuçur. Unë do drejtsinë çonë ti. Unë di shoj ke vrasja fëmijës se ma kanë vrarë mrena në burg. Edhe ky fëmi ka shkuar në spitalin e Lezhës, i vram, i vdekur, ka shenja kokë mrapa, ka dhunim. Pas ngjarjes së rënd ekspertët avokatit të popullit nisën hetime dhe do kryen verifikime, si edhe do kërkojnë informacione nga autoritetet drejtuese të burgut të Shënkollit. Ekspertët do të takohen edhe me familjarët e të riut që humbi jetën.